mbretje shikues të DTV-s, jemi në Laçën, Dardania, në Prishtinë. Sot do të pyesim qytetarët nëse është e mundur jeta pa gënjeshtra, dhe ne dim që të gjithë gënjejmë ndonjëherë. Cila është gënjeshtra e tyre e fundit që e kanë thënë? Po. A është e mundur jeta pa gënjeshtra? Jo. Cila është rana e fundit që e kanë thënë? Ti besoj më. A gënjeni shpesh? Ha? A gënjeni shpesh? Jo. Atë zakonisht cila është arsyeja që gënjeni? S'gënjej shpesh. Nuk e di, në është apu, në është ajo. Cila është rrëna e fundi që ke rajtë shoku nëse t'i gëtë shpit? I s'pe di. A s'pe t'kujtojtë kur qo? Që që ato e kom rajtë një dhe që ato, i kom thonë ajde pas jam shku e që. A është të mundër jetë a pa gënjeshtë ka? Një valla e s'vësaj. Jo. Cila është gënjeshtë rrëna e fundi që e ke thonë shoqës ose familje? Tja, nuk e di. Po është të mundër. Cila është një gënjeshtër që ke falë në tjerën e fundit? Shokot, shoqët, ose të bëjë familje? Për familje që akëm bëjë momet. Qa e bëjë gënjeshtër? Se kërë kënë gëtë zlonë, i këmë thonë që se kënë gëtë të ne. Ja. Cila është rana e fundit që ja këtë thonë të bëjë? Si o lojë këmë arru. Po mëre. Cila është gënjeshtër e fundit që ja këtë thonë? Asë një ona. Do me thonë nuk gënjen kërë? Jo. Kërë s'ke gënjë kërë shumë? Po, këmë gënjë. Oke, hajtë një prej gënjeshtrave që ke thonë. Hy, ato janë të sanet të vogla, në përpuna. Po, po, së në mundu. A mundesh me nga të regu një gënjeshtrë që ke thonë funde, kur do qofë? Së më kujtohet, zdi së më kujtohet, na i gënjeshtë. Shumë e mundur është, për fat të keqë të orin nuk banë. Se është e mundur dhe shumë. A mundesh me nga të regu një gënjeshtrë që ke thonë? Qofë që një zdi kujna familjë? Po, gënjeshtë, mëj me thonë se tonë shqiptarë thënë zgënjerë, po gënjerë. Unë thamë gjithmonë, rruhna gjithmonë më smegeni, për ndoshtë të seher të foli, që për shemull, tu shku me një shokë, a dhe qkojmë që tu, prej morës mi thonë që jo s'kam ku, jo vëllaj si jam i zonëtë. Kë, një gënjeshtër kështu, se pa rëzik, pa rëzik, se ka plëtë gënjeshtër. Ka njës që i ndëgjoni thonë, unës rej, unës vjedhe, unës bëj kështu. Për fatë kështë, ton ditën e ki këto, apo? Do më honë dikush i bën, i bëjmë ne. Se në regullë bën edhe pa gënjeshtë me jetu. Po kështu që realiteti o që ke? Po ka gënjeshtë atë të bardha dhe të zeza, ato të bardha të falen. Cila është gënjeshtë a fundit që ja këtë falen? Po gëtë shumë që në përkëtë. Garantë, në salë, nuk pëmë kujtohet, se sa që gënjeshtë shumë. Jo, së është e mundër, kej, do të me gënyu ka jarë në falë. Cila është gënjeshtra e fundit që e këtonë? Na i shokët ose familjarëve dikuj? Së më kujtojtë, kështë po gënjeshtra nuk jënë kështë të mdoja, veç dvogla, së për shambull, ka jarë nëse nuk i qef me dalë, me na i kënë, veç i tu, po jam dhënë, nëse na i sen kështë. Ska shantë. Pse? Pse është e lidhë në njëna me tjetën, së kur mishë edhe ashte. A mundesh me nga të regu një gënjeshtër të fundit që e ke një prej dikujt ose që ja ke thonë dikujt? Thonë si kam kërkuj, se si takoj asoj gjenerate, eruj vetën shumë, po me gjithat jeta është e tilë. Jeta pa gënjeshtra, po mërë që së është e mundër, po gënjeshtra veç të ndrejsh ditën. Cila është gënjeshtra e fundit që e ke një ose që ja ke thonë dikujt? Tëtë nuk më kujtohet, nuk e di që e kumë gënjë dikën, ose më ka gënjë dikush. Në ashtim ka gënjë, po se kumë kuptu. E për mu gënjeshtra që e kom hasë mas shumë të këto dit, është kur du me ndalë dhe këmë e pyrë diçka dhe më thunë që s'kanë ko, po realisht kanë ko. Valla, i s'kemë ko. Shumë e tjeshtë, shumë, është e mundur jeta pa gënjeshtra? Po, është e mundur. A cilë është një gënjeshtra që e ke thonë për të fundit? Ose gënjeshtra e fundit që e ke thonë? Si qëtërë, s'kemë ko.